heb ik nog terug paar meer. Nog je als niet arsue, als niet conflict, als niet probleem. Je de koeite kies aan je bors. En je hoeft de koeite kies aan je bors. Nog op die mensen die ik kan te noor. Kto je aan beter naar voorsne politicus. Is kjo pasoj qëndrimi tuaj të vazhdueshëm jo konformist? Qëndrimi im konstant jo konformist. Ose që duket ka qenë realist, pasi ato që kam thënë absolutisht të gjitha, kanë ecë ashtu dhe kanë pasur ato përfundime, nuk ndryshojnë as pas këtyre akteve. Por kur thash që deduksioni është, nga deduksioni mbetet aspekti politik, mund të thuhet që pikërisht ky qëndrim konstant tjetë, baza, burim. Nana është shprehur që nuk ka partnerë dhe armiqë në Partinë Socialiste, por vetëm kundërshtarë. Jeni ju ndër kundërshtarët e ti? Pa dyshim, unë jam kundërshtari, Nana dhe i kujtë do, që nuk zbaton ato norma, ato idetë miratura, ato vendime, nuk konkretizon atë fizionomi politike, demokratike, statuore të Partisë Socialiste. Natyrisht kjo nuk ka kuptimin që Nanu është një kundërshtari im konstant dhe unë drejt Nanos për herë qëndroj si thuash me gishtin në këmbës. Sipas sjelljes së Nanos dhe në qëndrimet e tij ndaj Partisë Socialiste, ndaj qeverisjes që ai drejtoi ose ndaj vendit të popullit natyrisht. Si pas të kam një sjellje të përcaktuar, që buron nga idealet e mija. A keni kërkuar ju mbrojtje nga shteti për të mos provokuar raste të tjera ndaj familjes tuaj? Provokimet e para, në të vërtet, kanë filluar në vitin në vjetorin 90-s. Dhe nuk kërkova mbrojtje nga asnjë. Pastaj ishte i tërë shteti kundër meje, në kohën e Berishës. Dhe kuptohet se mund t'i kërkoja kërkosh. Në këtë formim dhe edukim që mora ndaj shtetit, nuk kam dhe mund t'i kërkoj ndoj shtetit ndihmë. Shteti është detyruar të siguroj shtetasit e vetë, aq më shumë në një pozicion caktuar politik. Për faktin jo se jeta një politikani është me shtojnë se një qytetari tjetër, por sjell efekte politike që qeverives realisht u sjellin më shumë probleme. Si do të veproni ju kur drejtësia të nxjerrt në pallat fajtorët? Për ato që shkaktuan këtë atentat ndaj familjes tuaj? Do t'ja lë drejtësisë të veprojë vetë. Ju nuk do të hiqni dorë nga politika dhe mendoni që ky është një akt që ju të detyronte të hiqni dorë nga politika dhe nga akuzat tuaja ndaj veprimeve të Nanos apo të kundërshtarëve të tjerë politik? Unë do të thosha me më shumë siguri faktin që ky është një mesazh i mafjes politike. Pa thënë se çka hje ka majtas, djathas, mafia ka për mua një ngjyrë, bashkëpunon bashkë, dhe ka kundërshtar ata që i prishin punën saj. Ky do të ishte për mua konkluzioni i sakt, dhe veprimi i saj është për mua jo më shumë një veprim që të sillte përfundimisht një djegjen totale të shtëpisë ose të njerëzve brenda, të cilën natyrisht e kanë dashur, por edhe si një mesazh për qëndrimet që mund të vijnë më pasë.